Nuk ka kaluar shumë kohë që u bë e ditur se Kosova do t'jetë një koçire e lojrave mesdhetare. Një vendim si ky e mirëpritën të gjithë kosovarët duke nisur nga komuniteti sportiv. Ndonë se këto lojra do të realizohen në vitin 2030, përgatitjet për to ka nisur që tash. Bashkim Haxhi Musa përgjegjës për sport në komunën e Ferizajt ka treguar se është bërë ndarja e sporteve në përkomuna, por që nuk është listë përfundimtare. Vazhdueshëm po bëjnë përpjekje që Ferizajt të jetë përfituese e zhvillimit të lojrave edhe të tjera, përveç hendbollit sa dihet deri më tash. Ai tha se Ferizaj meriton të ketë edhe zhvillimin e sportit të notit, judës apo ping-pongut. Shteti i Kosovës është shumë i nderuar dhe shumë i respektuar për shkak se me punën dhe angazhimin e gjithë komunitetit sportiv po edhe politik kanë arritur që lojrat mesdhetare të mbahen në Kosovë. Prej gjitha këtyre lojrave që kanë më zhvilluar, domethënë edhe komuna e Ferizajt është i sedar i këtyre lojrave edhe pse ministria e ka plasuar një program e cila ka skjaru se cilat lojna në cilat komuna, po ajo që është plasu është vishti përfaqësore, sepse nuk është realje, se realja dhe del ma vonë, dhe ajo realje dhe kryuat pasi të kryuat në grupët punuse nga MKRS-ja, nga KOKU dhe komunat. Kështu që komuniteti sportiv do të ketë grupe punuse dhe do të përcaktuhen se cila sporte ku do të zhvillohen. Sportet kanë prioritet me u zhvilluar në ato komuna ku ka nivel më të lartë të nivelit sportiv. E kështu që besoj që komuna e Ferizajt, edhe pse në tabelë të ne është vetëm loja e hendbollit, unë mendoj që aty kanë më përfshi edhe loj tjera dhe sportet tjera, sepse komuna e Ferizajt e meriton, edhe si pas asaj që ne kemi kërku dhe kemi biseduan edhe në drejtorien tonë, po edhe në MKRS dhe KOK, mendojmë që sporti i notit është një prej sporteve numër një në komunën e Ferizajt, sepse kemi klubet mjaftueshme dhe sportist, pastaj e kemi sportin e ping-pongut dhe judës, të cilat janë sportet luftarake, po mendoj karateja dhe judo, të cilët mendoj se përpos një pishinë olimpike që duhet të vjenë në Ferizaj, duhet të vjenë edhe një sal e sporteve individuale të quajmë, që aty do të ketë mundësi cili donë për sporteve që do të vjenë, pambarësisht a është ping-pong apo sportet luftarake, mendoj që do të agzojmë atë drejtë edhe do t'i kemë spaku tri sporte si komune e Ferizajt. Mendoj që i kemi plotësu kushtet, sepse kemi ndajt gati me kërkesa, me shkresa, drejtoria jonë, pastaj kabineti kryetarit, kemi kërku në gjithërë që të naipët, ajo është ka në takon. E kështu që si pas shumë burimeve edhe takimeve që kemi zhvilluar në ministri dhe në KOK, është donë se komuna e Ferizajt duhet këtë hapsirë më të madhe dhe shpresoj që spaku me tri sporte komuna e Ferizajt dhe të kjetë mundësien që ti shofin qytetarë zhvillimin e tri sporteve, cila dhe tjena to nuk mu i me dit, veç për posë e mbollit, mendoj që notit dhe tjetë i dyti dhe gjudoja ose sportit luftarake dhe tjenë tretat. Po për posë ndërës dhe privilegjit që dhe të kemi mundësi profesionale që omi sportista kulmor, për shumë, në këto sporte, se nuk do të që vesh në qytetari ka nevojë ose dëshirë të ashe vesh tri sporte në komunë e Ferizajt, sepse Kosova e vogël, ne do të bojmë përpjekje organizative që qytetari jonë të i përcjel të gjitha sportet ata që dojnë, të i përcjel edhe në komunë atjera, me qëllim që të shofi nivelin e në kualitetit sportiv në këtë pjesë të mesdhevët. Për Kosovën, zhvillimi i këtyre lojrave nënkupton përveç tjerash përfitim edhe në infrastrukturën sportive edhe zhvillim e rritje të turizmet. Po si do qoftë edhe jemi, ka shkojmë asoj rrugë që shumë shpejt dhe të kërkuon, dhe të formuon edhe grupe tjela profesionale trajnerve që nga viti 2024 dhe në vitin 2030 të caktuon grupët e garuesve që kanë pritshmëri të sukseseve, që kanë formësim të trupi, që kanë përparësi në sportet e caktume. Kështu që ne kemi kërku që ata sportistë të vegjël, që sot do t'jenë 2-13 vjeqarë, dhe më thonë në vitin 2030, ata ta përfaqësojnë Kosovën në lojna mesdhetare. Në qoftë se shteti jo nuk e banë këtë, ne mundemi të dështojmë si shtetë,
për shkak se kualiteti i sportit të neo më i dobët se shteteve tjera. Po unë kam një bindje që Ministria dhe Koku e kanë kërkut një të njo që të kryon grupët punuse dhe të kryon grupët e fmive në sportet ndryshme që vetë shteti ti financon dhe ti privilegjon që ata të angrisin cilësin e sporteve të tyre. Kosovën e pret një sfide madhe për shkak se duhet të regulohen të gjitha infrastruktura sportive, duke fillu prej rrugëve, hoteleve, fushave të ndryshme sportive, që veç tani veç thuja si jemi në planin e parë që kemi filluar, ku ka sugjerime dhe propozime nga komunët, e kështu që normal turizmi do të jetë në numër 1, se këtu mbrenda do të jenë dikun me siguri rreth 5000 sportist që do të jenë mbrenda Kosovës, se mbrapa tyne do të jenë edhe shumë aktorë tjerë të cilët vinë mbrapa sportistëve. Kështu që infrastruktura do të jetë shumë e nevojshme, po unë kam atë bindje që të çështja e hotelëve besoj që do të rregullohet ndoshta me ato mundësi publiko-private, ndërsa të çështja e objekteve tjera sportive, mendoj se shteti ka ndarë një shumë të maj me të mjetë financiare, që ajo nuk do të jetë e mjaftueshme, po mendoj që për fillim është e mjaftueshme që të gjitha objekte sportive ekzistuese do të renovohen me parametra ndërkombëtar dhe të reja do të ndërtohen me parametra të njëjta që Kosova do të përfiton në infrastrukturën sportive jashtëzakonisht. Kosova është i vetmi vend pa det që po bëhet një koçire këtyre lojrave.